Ja rikthyer përsëri në protestë punonësit të rafineris në Fier, 150 punonës i rikthehen sot në hyrje të uzinës. Shkaku i kësaj proteste është mosmarrja e pagave për 2 muaj, ndërkohë ata ankohen edhe për mospagimin e sigurimeve shoqërore që prej 21 muajsh. Rikthehen në protestë punonësit të rafineris në Fier. 150 punonjës të rafinerisë së naftës në Fier janë rikthyer protestave sot në hyrje të uzinës. Shkaku i kësaj proteste është mosmarrja e pagave për 2 muaj, ndërkohë ata ankohen edhe për mospagimin e sigurimeve shoqërore që prej 21 muajsh. Na shkputën, nuk na kanë dhënë legët. Me fjalë na gënjejnë. Kemi bërë mesazhe për të kontaktuar, nuk kontaktojmë dot. Nuk kanë dëmend na japin. Thonë do t'ja u japim, po kur? Asnjë nuk e din. Konkretisht, pra shorti vajti të merrte recetën e ilaçeve të muajit. Dhe doktoresha e lagjes nuk i dha se ne nuk figurojmë në asnjë vend të punësuar. Nuk e kemi emrin, në asnjë sigurime shoqërore në asnjë vend. Ka punuar 40 vjet të marr ilaçet me lek. Marr mjekim 3 herë në ditë. Ku vjen lekët tona? Kemi vajtur, kanë vajtur grupet e punës, janë ankuar edhe absolutisht asnjë gjë. Kanë ardhur, kanë dhënë premtimet edhe na kanë gënyer.